Edhe pse është dita e dytë e javës, përsëri në poliklinikën qendrore të specialiteteve janë shënuar radhët të gjata të qytetarëve, të ardhur edhe nga rrethinat e qytetit bregdetar. Qytetarët rrinë me orë të tëra në radhë, ndërsa thonë se ndodh edhe që nuk mbarojnë punë brenda ditës. Edhe që të rikë tutë prezident orë 11, një doktor ka i kur thot jam me lejë, qetëri është një shka të bëj, rrisë rëllatën prezident orë 11, humi kohën time, si në vërdan. Eko du bëj këtu, për eko ka marë. Kam i gjësaj, gjësaj. Jashtë kameras, mjekët thonë se ka munges personeli dhe dyndje pacientësh. Poliklinika e specialiteteve në Durrës po përballet çdo ditë me radhë të gjata të qytetarëve që presin me orë të tëra për të marrë shërbimin mjekësor. 10 persona, shumica e të cilëve moshe tretë, thonë se pasi presin në radhë për një eko, vizitë te kardiologu, okulisti e të tjerë ndodh edhe të mos mbarojnë punë. Unë jam me shqetësim nga zemra, me tension tepër të lartë. Që shifet vetë që nuk mund të rri dot në kam, doktori vjen në orën 11, hajde të presish në këtë gjendje. Po që do bëj, nga zori do qëndroj, ku të shkoj, unë jam invalide, ku të shkoj me zi marë frymë. Shkak për këtë situatë është mungesa e personelit dhe dyndja e qytetarëve pasi është e vetmja poliklinik për specialitetet në Durrës. Jashtë kamerave, personeli i poliklinikës qendrore të specialiteteve në Durrës, po on se shkak për radhët e gjata është bërë mungesa e stafit, i cili është i reduktuar, si dhe personat që marrin shërbimin shëndetësor për t'u pajisur me leje drejtimi. Në të vetmen poliklinik të specialiteteve në qytetin bregdetar, ka dyndje dhe nga rrethinat e Durrësit si Shijaku, Juba, Ishmi, Gjepalaj, Sukthi e të tjerë. Kjo panoram pothuajse është në çdo ditë të javës.